Telekomi i Kosovës tash e sa kohë gjendet në krizë të thellë financiare. Borxhi akumuluar ka arritur në 60 milion euro. Sipas zyrtarëve të Telekomit, ky vit ka qenë mjaft i vështirë, por janë bërë përpjekje të vazhdueshme që Telekomi të dalë nga kriza. Viti 2018 ka vazhduar të jetë viti sfidave dhe i vështirësive të shumta në këtë aspekt, por Telekomi i Kosovës ka bërë përpjekje të pandalshme në arritjen e qëllimit strategjik, fillimisht për të konsoliduar të hyrat financiare dhe pastaj për të siguruar rritje të numrit të konsumatorëve, në një mjedis dinamik, konkurrues dhe me kërkesa të shtuara për produkte atraktive për të përmbushur nevojat e konsumatorëve dhe qytetarëve për komunikim dhe internet të shpejtë. Disejnimi dhe përmbajtja e këtyre pakove ishte dhe është orientim primar i kompanisë gjatë këtij viti dhe kjo dëshmohet me faktin se një numër i madh i institucioneve shtetërore, publike, komunale, private e të tjera janë bashkangjitur valës duke i sjellë kështu qindra konsumator të rinj. Eksperti financiar Hekuran Murati mendon se janë shumë faktorë që quan në krizën e Telekomit të Kosovës, përfshirë edhe numrin e madh të punëtorëve. Problemi nuk është që nuk është se mundet më vendos gishti diku se ku është problemi, por kryesisht ka qenë qeveria. Gjitha qeveri që kanë qenë pushtet, prej fillimit deri tash, thjesht e kanë pa Telekomin si një kompani cilën mund me përdor për me kap shtet. Nëse e shohim, vendet e punës, kompania ka probleme financiare aktualisht edhe ata vazhdojnë me shpall konkurse. E shto këtu edhe kontratat e mëdhaja të dëmshme, siç është rasti me Z-Mobile-in, kontrata fillestare nënshkruar para 10 vitesh, në 2009 ose 2008 nëse s'gaboj, e cila thjesht ka qenë si një kancer dhe ka hongër ngadal, edhe tash s'fundmi e kemi edhe këtë kontratën që dul si pasojë e vendimit të arbitrazhit, e cila po ashtu e dëmton për diku më tepër se 30 milion euro kompaninë. Te kalon dukshëm ose për shumë fish pagën mesatare në vend. Gjatë që kur e krahason me kompani tjera që operojnë treg, është shumë më e lartë paga, edhe me kompani me konkurrent që i kanë treg. Kështu që patjetër edhe ajo, po përveç pagës, këtu është faktori dy fish se kemi edhe numrin e punëtorëve që më tepër se që duhet. Por Ministri i Zhvillimit Ekonomik Valdrin Luka bëri të ditur se kanë hartuar një plan që të krijohet një stabilitet financiar i Telekomit të Kosovës në mënyrë që kësaj kompanie t'i rikthehet imazhi pozitiv. Sipas Lukës, qëllimi final do të jetë privatizimi i Telekomit. Viti 2019 ka me qenë fokus shumë i madh në Telekom. Edhe fokusi primar është tashmë që kemi konfirmuar me Bankën Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, një asistencë teknike, pra në formë të grantit, kur do t'i sjell disa ekspert ndërkombëtar për të shikuar gjendjen aktuale dhe për të rekomanduar ndryshimet për ristrukturim. Cilat janë ato ndryshime që ne duhet të ndërmarrim për ta sjellë Telekomin në një kompani profitabile. Kjo ekspertizë shpresoj dhe besoj që do të fillon në muajt 2 muajt e parë të vitit 2019 dhe brenda 6 muaj ne ishim dashur ta kemi një pamje këtë ndryshe nëse implementojmë me sukses ato rekomandime. Në fund të këtij procesi, pra së pari është konsulenca apo ta themi ristrukturimi, pastaj një kredi i mundur dhe e fundit është privatizimi. Pra qëllimi final do të jetë privatizimi. Dhe ne tashmë kemi filluar procedurat për hapjen për privatizim. Do të merr ndoshta edhe pak kohë, por vendimet në mbledhjet e dashme të qeverisë do të jenë lidhur me këtë. Dhe ne besojmë që duke shfrytzuar interesin që është mjaft i madh për privatizimin e Telekomit, ndoshta deri në fund të vitit 2019 do të kemi një pamje pak më të mirë sa i përket privatizimit të Telekomit të Kosovës. Kriza financiare në Telekomin e Kosovës gjatë këtij viti ka prekur edhe postën e Kosovës. Punëtorët e postës nuk i kanë marrë pagat me rregull, për shkak se Telekomi ka pasur vështirësi për pagesën e qiras. Pikërisht kjo qira përbën të hyrat kryesore të postës.